Dhe për të folur më tepër rreth zhvillimeve më të fundit politike në vend, do të jemi tani në lidhje Skype me analistin Ben Andoni. Zoti Andoni, mirë se erdhët. Po, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Atëherë, si do t'i komentoni të zhvillimet e fundit në kampin opozitar? Në fakt, pak të amulta, për hir të vërtetës, kur mendojmë që koha ka ngelur shumë e pakët e para për kolaudimin e tyre, po e dyta edhe për afrimin e datës së zgjedhjeve. Me çfarë shikoj, ka një lloj lëvizje të paktë në komisionin bipartizan zgjedhor, ku duket sikur të dy palet kryesore, grupi legal i Partisë Demokratike dhe Partia Socialiste, po mundohen që me anë të amendimeve që duan të bëjnë kodin zgjedhor të shtyn një çik të gjendje, por në vetë opozitën shikoj pak problematik e para në daljen e emrave për punën e primareve dhe dyta mënyrën se si do veprohet me primaret. Shikoj të paktën që ka një lloj diference të përfaqësimit të kandidatëve të primares dhe megjithëse jemi në hapat e para, prap gjykohet diçka që i ngjan pak asaj fushate që ka bërë dikur Partia Demokratike kur vendosi përballë zotit Rama, atëre kryetar bashkie, kandidatët e njohur, Besnik Mustafaj, zotin Spartak Ngjela dhe të tjerë. Mendoni se Partia Demokratike do të ketë kandidat të konsoliduar për zgjedhjet vendore? Besoj që përpjeka më e madhe duhet për Tiranën. Nuk di se çfarë mbështetje do i japim Belindit, por me çfarë shikoj Belind Kliçi do jetë kandidati kryesor. Besoj do ketë një përballje deri diku të vështirë pak me zotin Ilir Alimemetin, nëse ai do të vendoset. Dhe e shikoj pak më të largët luftën me zotin Bogdani, që gjithsesi e shikoj përfaqësues të qytetit të Tiranës. Të dy këta djem janë realisht përfaqësues të Tiranës, historikisht familjet e tyre, dhe të paktën nga angazhimet që kanë pasur, sidomos Belindi, që është përshfaqur aktivisht, i mendoj deri diku si kandidatët e mundshëm deri tani të Tiranës që mund të përballen deri diku zotin Beliaj. Si shikoni përballë kandidatëve të mazhorancës emrat e përfolur deri më tani? Nuk e shikoj luftën gati të parapart. E para që zoti Beliaj mbas dy mandateve është jashtëzakonisht i fuqishëm. Zoti Beliaj është jashtëzakonisht i zoti për sa i përket pjesës së PR-it. Një gjë që duhet ta shikojmë tek opozita është një nga gjërat shumë të dobta të tyre. Të paktën e kemi parë në gjithë zhvillimet e fundit. Dhe nga ana tjetër, aty që u thash pak më përpara, nuk dim realisht besimin që do japi zoti Berisha, dhe nga ana tjetër, këto kandidatura, mbas vendosjes së primareve, sa do arrin të kenë një lloj sinergjie me njëra tjetër. Do të thënë që votat të ndihmojnë kandidatin e tyre, sepse kam frikë që kandidatët do fillojnë të kenë një lloj përplasje me njëri tjetrin në Partinë Demokratike. Mirë, zoti Andoni, faleminderit që ishit sot me ne. Faleminderit shumë.